Hören. Jo, hej, do tě fil. Jo, pak. Z toho dokumenta je pro ně šivky a pro mě na škru. A super. A fole mi ambasád pro termín nesr? Po nesr no ráda jít prát ambasadore. A po super, bravo. A o mědnej koštu? Po da ham di ashtu prin tuti sa dokumenta. Ok, s'ka problem. Nëse ves nuk duhet diçka ma shumë, në kësha shku se dash. Jo, këtë në regull, më shumë shku, falim dire shumë. Falim shumë, mirë shumë nesër. Do. Janë i ditën e mirë, loqka jam, qëfar ditët mirë, mu se erdhen za për në time. E, i budala, që mu që ju se hëtë, ha? E, pa më dija që ta shkonë, po budala, për në që për të zilë. Thyrë, hajde thuj zemër, hajde i pime i sen, ka dalë, me në veshe prek, me që të alash, arë. Po ta, aha, në shqyqora, i e budala? Pa, qo, qo? Qo, qo, budala, hajde, hajde. E, zë më në akcion, shpik, shpik! Fiola, ej, a po vjen denar? Hajde një pak. Ta zonin po legendje që ashtu, iq ka dalë mësë. Is. Po shef, a kom haru diqka? Jo, Fiol, jo s'ke haru kur gjo, më falë se... Nështë atë këtheva, a këtë shku, ha? Jo, po, kështu i bosanet ka, aty medal. Po, ka ki medal? Valla me shku se bënëm plan pak medal. A, sa mirë, ku ashtu që të në për lokale? Po, shumë mirë, pja bëm valajbes, ati që është s'podi. Jëm ljohë, sot, ko gja shumë jëm ljohë, stres, nga rkes, jëm s'podi, jëm po lepitet njerën ka rikë. Edho, nëse i kryva krejt aktivitetet, e lam të shpak medal, më relaxu. Që ki planë, është të këshëm, a je përmenajt me pina një... Po... A di që është nga... Ashtë është punë që ka shkryt më ka bo, besa me dhe më, nështë atë ki planë, pa di që të presin shoqet... Shko po është të lapë që së prejton, meri dy gota dhe një vjes ke pim ka një. Hajtë shpejt që të knasim disponoj e pak. Se lodhe, besa më nga rkes. Ani? Bravo, falim dhe rëtë shumë. Ta hozë zemrën rjetë. Hanzat last, kur ti në qitë shvëmës ti. Si ku të kopë Luani të rënushën të hatë, lu është për legendë, kamërë që qëfar djali 2 metra bërdala, po heziton, jo që të honë, po këta në të honë, mirishte, me të në të mira. Lu është ka e u ki mëqëm. Minister, kjo që po bënë? Nuk është e drejtë. Mendo për gruan tënde që e kemë shpe. Gruja jote ka sakrifiku shumë. Ti ka rritë dy fëmijë si drita. Mendo. Oh, qëfar filmi të rqeshtë. Zemrën më të këpohë. Sa e dhemëshë. Mendo për gruanë. Që kime menu për gruanë? Je budalë, ma veç më të ranu. Je pja dhe organët gruanë. Ja ki jep kejt, shpin po, pare po, titull po, gruja minisi... Ja ki, a je, qa bot që ti, atim pak, bilejen mi mon martesën në infuzion, a je pëdo dhe freskon martesën, i bynë, i bënë hajrë grus kjo punë, se kur këthesh në shpik këthesh, pa krabit e dhe bëjt i dhe bëjt i dhe më marrësh, me nëjë fërvoj më të resë, anë gjë. Mëse në gata, për pak qep me shkatru familjen tane, harmonin, 20 vjetë ma tëth. Plus, apo me në që i pëlqen Fiolës. Ajo, është e sjellshme me ty, se ka nevoj për rrogën, e ka babën e smut. Mos e merë mirësjelljen për dobësi, mos. Fiolë. Hish, falim dire shumë. Pse, shef, që u bo, bu t'i qka? Jo, të kitë në regull është shumë falim dire. Sinqeresh, po thëmë se s'po këmë qefë dhe me t'i prish planet, hish, njesër ki punë, t'i edhin që fa nga rkese. Shumë falim dire, sinqeresh, po thëmë. Dil me shoqe, t'fale a bë një shumë. Falim dire. E, lemin do lapë se i pi njesër. Shumë falim dire. Tonë.
Hajde amde. U shëta paketësi, jëmë ka ndohë sa dhe. Qka vo? Më ka dhe kafja në këto lita që mi ke dhati. Besoj. Qysh me të dherë kafja? Pa që lëmbur, më dherë. Qysh me pi kafe që të dokument? Hajde ba që këto dokumente e të qeveri që të tri aftit komponon së vedi. Unë falë po... Ba qysh mëre pijet kafe këtu, qysh pijet kafe? Hajde, o s'ka mëre asni kafe tjetër? Që e ke ba mëre kështu? Besoj që... Pa qysh me, pa jema garbe bur, pa qysh pi kafe dokumente? Mës del, del, jesh karkun pi pune, mës shumë këtu. Es bre jashtë, analfabet, kafe në qeveri këtu. Pa je normal bre, jashtë bre! Minister, qëtëso? Shënë do më qëtëso? Qësh më qëtëso? Pa t'ja speshe, qështë e ka po? Qështë letra? Qëtë kush ka po në i herë? Kuptoj edhe ti handin. Mo janë letra qeverisë mërë ka kushtu kjo projekt mërë me 1000 euro ka kushtu. Qësh me pjetë kafe të ne? Qësh pjetë kafe? Handia i ka 5 fëmi. Nëse ti e largon për i pune, kush i ushqen ata fëmi? Handia është njeri mirë. Qëtë kush ka po një herë? Jepja dhe një herë rastin të lutë. Hamdi, hajde dhejte unë. Po po hajde në zyre të unë. Hajde Hamdi, hajde. A, bane gati, ha? Po. Me shku në shpe. Po. Po dhe po. A, bre, Hamdi, do t'je shpirtin për makut. Qyre, po mje kjetë sinqerisht, po dhe më falë se po bo në nërvës, po kam qare vlo, po bo nërvës, se ti e dim fort mirë që tri avim shku në Suedi për qëtë dokumenta, edhe s'kam kopje tjera. Ti po pe kafe, am dhe dyqysh, se rrëk me vlo, jenë qeveri, ti edin, plus i djege 3 aparata, i djege 3 printera, i djege 12.000 euro një. Më besëm, ku me nënë që është aparati i kafe, se ku më shti në rrima, po të na i shkon printerje, të i shkon i mësht letra. Pas kuj ka dojnë flaka. Ma bre, am dhe qështë se horën bane, besëm. Ti edhe në shihim pun, edhe të kom thonë burë, të kom thonë për li regjistru bre kursin e anglishtës, më klasë. Jo, kom regjistru. Qa ti që i kom dërëzu dokumentat, 3-4 fjalli mësua, më thaj, hajte se po të rraka, shumë shpetë sa kemi mësu. Ma është doja, tha. Bili që ta që më zbom i horë, bili një anglisht me ditë, 2-3 fjalli me ditë. Edhe që do, ngëm, ti edhe në që i elektricis i mirë. Bili të rraspo me me thonë elektricis as zyrtar i lartë, apo këpëton? Bili që ta, hishma që ta. Shko, hajde një të rapet në punë. Fëndeshëm, po, besëm, s'ku më përsërit më kur, hic. Më të përsërit, hic. Ti edin, leqë të sen e letë. Jo, këtu, në zyret e ti. Ha, falim dhejt, shef, ditin e mirë, falim dhejt shumë. Hajt, falja në shvi. Kur ki ko, në i dit i bjen qyreq soj zyre për qefi. Po, pa problemi. Hajt. E, mërë handi, mërë handi. A, mërë të lësa mërë, e mërë synë, po ku e gjete? Alo? Qes vilë mirë ti? Mirë, që e të punu? Po të e kryvala? A këtu ja? Hajtë po të presë, hajtë. Të hajtë të unë. Hajde, Zvilë. Funa marrë të kohë, të është gjatë një ministër. Marrë pas, hajde. Hajde, se ja kjo basë i notë, Zvilë. Qështë i jetë? E, mirë, e, leo të gollë. Pasha, Zotin, kushtë thëtë që ministri shponën marrë i kohë. Për i që mi atje poshtë, shkallëve për pjetë, kërkun asë një njeri. Këtu, hinë këtu mërena, karri ka thëtë, ministri të punu. Për konë, për popullë. Me kohë e duke qenë që unë jem fjallë pak, po kom dhe e prashumë. Sylë grajtë. Të e përroj ma hinë lemë. Ministrë, ti shpë kiko, unë shpë kom ku. Qërë, ministrë. Qajo fabrikë. Ska shumë, sylë. Prej mas lukëte, e knej, qajo fabrikë nuk i ka sjellë këti popli, as një loj, benefiti, as profiti. A tjo se mund prekën fëmijë, sylë. Nësi po është burë, ma bon për hajrë fabrikën. Sot përmëtoj, si për 6 muaj, rafsh e barabart, komplet kom e robotizu, prej asë derin zhe.
Kërejt e robot ko me mu. Syl e di që është i robotizan ti, ti me mujtë dhe njerëzit, unë i qërë syl, mas mi zgatë të sene se nuk ka hera parë që më ke thonë, është hera edhe që më ke thonë dhe më ke që intervenca. Kështë që mas e zgatë, adin, ti o mje shumë mje. Ka, ka, qyre do mkin të pesqinshe, kri pesqinshe. Kapi, kapi më, qo, qo po menu është më në kapi, a je nërmana, je budona, je i trenta, qa ki, je ty në 134 metra, ka dronë me 3000 gru, do më kulpon pa oksigen s'ki, kapi, a je budolti, plin shpi, dikem ti, zera, ato në gru, fmi, kimi shkollu, kapi që nuk jes gjithë dhe pozit, kapi! Mos ka po, minister, 700 punëtori ka fabrika, para me ndo 700 punëtor me esin pa tarduna, këtë qëllimisht e ka shkatru fabriken, për me mujt me ble ma lirë. Veç gjeje një menager tri edhe fabrika lëllëza. Mas, minister. Nuk ka shansë. Sinqeresht për të mas, mas, syllët. S'kom qefë se ashtu shtu s'jem e ko mirë. Kuku, qërë dungin tjetë, hej. Kuku, e që me uva, e më zhvjetën. Seriozisht për thëmë, hajtë folë qëtarë, folë qëtarë, që me uva, folë. Fol! Minister, mu mësëm nga se nga shtamaj me ka bu. Nga mu, kapi, pëllë e për aer! Syl, për aer nga kohët. I shala me të shtu. Adi, ja pa shalin, ti e unë. Adi, me të mira. Mare se të zotit dhasht. He, që falim dhe e shumë për të e, apo shkëna me pika një. Pa, pa, shumë, shumë. Hadi, Mara Sevil.